Zeka shpërtheu në atë moment për arsujet që unë ja thash që është hajnë. Gjohetëm që është hajnë. Ajo është dhe bandit, edhe matrapaz, edhe shpifës, edhe zhvatës, edhe kesh për dërus. Për këtune gjashtë gjërave, mund të azgjellë me se cilën që të dëni, edhe se cilëa i shkonë ma shumë ati. Kështë që unë sëtë në uren të trejë gjysë, E kom padit, e pa ditë Milan Zek. E ke bë pa ditë. Po po, e kom e dorzu sot padin, pa ditë në gjykatë. Lidhur me videot që ju akuzon. Po, për videot që ai po akuzon, po thot në zyrë të vetëvendosës se kështu me rob, unë e kom pa ditë Milan Zekën, pa ditë do ta keni nesër në media. Kështu e meriton ai njerëj. Po po tutna që nuk kemi ardë rasti këtij procesi gjyqësor, se unë jam bindën bindur se ai ka më përfunduar burg për krime të tjera. Jo për këtë shpifje ndaj meje, po heq pa jartë, kësoj rada a i ka me përpununë më për krimet e tij 345.000 euro, ja ka vjedhë qytetarëve të Kosovës, Milaj Mzeka është uzurpator, i shpijave, i banesave, ja ka marë njerët banesën, ja ka uzurpu, ja ka qu bandat për me re, Milaj Mzeka qëtë njerës rejnë gazetarën Kosovë, në pikë ditës, me disë shesheve tona, a është banditë.